Driton, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, Driton. Po, mirëmëngjesi, nëse po dëgjohemi, mirëmëngjesi, jemi këtu tek varrezat e dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, siç e thatë edhe unë në paralajmërim me sot, komuna e Ferizaj të shënon ditën e dëshmorëve. Me këtë rast të përkujtohen të gjithë dëshmorët e kombit të komunës së Ferizaj, por edhe më gjerë gjithsesi përkujtohet 25 vjetori i epopesë lavdishme të Jezersit, e njohur epopeja e Jezersit, ku me këtë rast të kanë rënë edhe nën dëshmorë dhe kjo ka qenë arsyeja që kjo ditë të shënohet si dita e dëshmorëve. Mirë po, në kuadër të ditës së dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për komunën e Ferizaj, janë paraprak disa aktivitete dhe ne do të bisedojmë me drejtoren për kulturën dhe sport në komunën e Ferizaj të Xhemile Murati Shabani rreth këtyre aktiviteteve. Drejtore, mirëmëngjesi dhe faleminderit shumë për kohën. Mirëmëngjesi juve, Driton, mirëmëngjesi kolegëve tuaj në studio, të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. M'lejoni që me këtë rast qytetarëve të Ferizajt të t'ju uroj ditën e dëshmorëve të komunës së Ferizajt. Është vërtet që sot jemi me një ngjarje jashtëzakonisht të veçantë për shtetin e Ferizajt, por siç dihet në shtetin e Ferizajt që nga fillimi i vitit kemi aktivitete të shumta të cilat po realizohen në kuadër të 150 vjetorit të themelimit të qytetit, atëherë siç është drejtuar edhe gjatë gjithë vitit ka frymuar fest gjatë gjithë vitit, të gjitha sheshat dhe të gjitha pjesët e qytetit kanë qenë të dekoruara, të sulisur me flamuj shtetror, flamuj kombëtar, por edhe flamuj të cilët të paraqesin ata që kanë rënë për të mos vdesur kur dëshmorët e kombit, dëshmorët e komunës së Ferizajt. Dihet që ne jemi për kujdesur, një falënderim ju takon edhe juve si televizion, posaçërisht juve që jeni munduar të përcjelli të gjitha ngjarjet kryesore, se ndoshta ka qenë pamundur të përcjellen gjitha aktivitetet që janë realizuar sepse kanë qenë të pakta ditët që kanë munguar aktivitetet, çdo ditë po thuaj se ka pasur aktivitet në kuadër të 150 vjetorit, mirëpore të KJA dhe juve jeni qenë të gashëm ti për cilën ngjarjet kryesore. Ndërsa sa i përket ditës së sotme, dije që po e shënojmë 28 shtatorin ditën e dëshmorëve të komunës së Ferizajt dhe padyshim lavdi dhe krenaria ju takon dëshmorëve të kombit dhe gjithçka do të niset me omazhe te varrezat e dëshmorëve që ne si qytetar dhe secili është i gatshëm në përulje deri në përjetësi për dëshmorët e kombit dhe të rënët për liri dhe gjithmonë respekt të gjallëve, respekt atyre që kanë kontribuar, veteranëve, invalidëve, të burgosurve politik dhe të gjithë atyre që kanë kontribuar për lirin që po e gëzojmë në sot. Gjithashtu pas përfundimit të homazheve në varrezat e dëshmorëve, do të bëhet edhe promovimi i librit Simbolet e Liris. Ky promovim i libri është me autorin Musa Emini, ku siç dihet ky në shtetin e Ferizajt njihet edhe si veprimtar dhe si humanist jashtëzakonisht i madh në shtetin e Ferizajt. Dhe si aktivitet tjetër mjaft i rëndësishëm është në pikën 6 në Jezer, së shpalosja e pllakës përkujtimore e dëshmorit të kombit Muhammed Kabashi. Dhe nata e sotme do të përfundojë me një koncert memorial ku do të jetë Akademia Solemne, përpos pjesës foliore në Akademi Solemne, do të jetë edhe pjesa artistike e realizuar nga komuna e Ferizajt, mirëpo që pjesa artistike do të realizohet kryesisht nga ansambli Shota, si dhe artistët, solistët dhe një pjesë e recitatorëve të komunës së Ferizajt. Por mos harrojmë që edhe ditën e nesërme është një aktivitet jashtëzakonisht i rëndësishëm që organizohet në bashkëpunim me klubin letrar Derada, është pikërisht ora e Astritit, që edhe ky aktivitet lidhet faktikisht me ditën e dëshmorëve, sepse mbahet për të përkujtuar poetin dëshmor Astrit Bityqin. Drejtore, 25 vjetori, një ndryshim, nëse mund të themi, sepse jemi mësuar ndoshta që në shtëpinë e kulturës, si Çelimani, apo teatrin Adriana të zhvillohen do thot aktivitetet, ndërkaq që ky 25 vjetor do të jetë i tërë manifestimi përqendruar tek varrezat e dëshmorëve, sepse janë paralajmëruar edhe disa risi, siç është edhe ndezja flakadanëve pranë çdo varri të dëshmorëve që është këtu që prenë të qetë dëshmorët e kombit të komunës së Ferizajt. Po driton, shumë e vërtet, 25 vite lavdi, 25 vite krenari, por jo vetëm në këtë përvjetor, por në të gjitha data që lidhen me historinë tonë të lavdishme, komuna e Ferizajt është në bashkëpunim dhe koordinim të plot të organizimit të këtyre aktiviteteve me shoqatat e dalura nga lufta dhe pas takimeve të shumta që kemi realizuar dhe koordinimit të plot kemi ardhur në përfundim që në kuadër të këtij 150 vjetorit i kujtojmë dëshmorët e kombit pak më ndryshe duke qenë gjatë gjithë kohës më afër tyre dhe kemi vendosur që edhe pjesa e akademisë dhe pjesa artistike të realizohet
realizohet pikrisht në këtë hapësirën këtu edhe ku po shihet që janë në përfundim e sipër përgatitjet për nëmbrëmje. Drejtore, do një, sepse di ka pasur aktivitete, nëse nuk ka bëhet gjatë ditës së djeshme, janë zhvilluar aktivitete në përshkolle, janë zhvilluar do thotë takimet me ish luftëtarët e lirisë, të cilët ju kanë shpjeguar do thotë nxënësve në përshkolla gjithë aktivitetin dhe punën e tyre që kanë bërë. Po drejton, shumë e vërtet, e gjithë komuna e Ferizajt është në përgatitje të aktiviteteve të ndryshme për këtë datë. Dje drejtoria e arsimit bashkëpunim me shoqatat e daluna nga lufta ka organizuar një takim me nxënësit ku për 2 muaj do të mbahet orë historike për t'ju shpjeguar nxënësve të komunës së Ferizajt për historinë tonë të lavdishme veçanërisht për luftën e fundit të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Të gjitha drejtorit janë në gatishmëri. Drejtoria e shërbimeve publike siç e cekat edhe në fillim ka bërë të gjitha përgatitjet sa i përket bashkëpunim kuptohet me ndërmarrjet publike, sa i përket të gjitha sheqeve të qytetit që të jenë të pastërta, të duken bukur në flamujt e festës dhe me gjitha pjesët tjera dekorative. Po, ne po shohemi si shumë qytetarë, pse ndoshta nuk është ora 10 kur është para parë, për shkak të angazhimeve që në orët e ardhshme të mëngjesit kemi parë edhe grupe të organizuar që kanë ardhur për të bërë homazhe tek varrezat e dëshmorëve. Driton, kjo është një datë veçantë dhe zakonshëm në datat e veçanta caktohet një ore për bashkët për të nderuar dëshmorëve, por me gjithat në këto vareza, jo vetëm sot, po pothuaj se gjdo dit vinin divet grupe të caktuar të organizuar për të bërë homazhe tek varezat e dëshmorëve. Do një risi, ndoshta, do të thotë e përmena flakadonit, do të ketë edhe diçka tjetër që të vinë qytetarët të përjetojnë jo vetëm atë atmosferën festive për ndërë të ditës e dëshmorëve, por që t'jenë këtu për të parë edhe aktivitetet. Unë i ftoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, jo vetëm të Ferizajt, i përcjellin të gjitha aktivitetet cilat po realizohen ditën e sotme, sepse janë njerëz zakonisht të organizuar me shumë kujdes, me një kujdes të veçantë, siç e thash, në koordinim me të gjitha institucionet që të cilat janë përgjegjëse për të realizuar këto aktivitete, për post flakadan me pjesë artistike do të jetë njerëz zakonisht e veçantë, dhe besoj që ia vlen jo vetëm ky aktivitet, por të gjitha ato aktivitete cilat rrjedhin gjatë ditës së sotme. Dhe vlen të theksohet pashtu të gjitha këto aktivitete po mbahen në përkujdesin e kryetarit të komunës së Ferizaj, zotria Gimaliu. Ditore, të falendej shumë për gjitha këto informacione, njerë urimi kjo dite dëshmorëve dhe që shpresojmë që amaneti tyre të përfundoj ashtu si që kanë dëshëruar ata. Falënderit edhe juve dhe i ftoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës si përcjellin të gjitha aktivitetet deri në fund të vitit që po realizon në shtetin e Ferizajt. Falënderit. Falënderit shumë. Pra unë ftoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që të jenë në aktivitetet në Ferizaj që po shënohen në kuadër të shënimit të 150 vjetorit, por sot është një datë e rëndësishme sepse shënohet dita e dëshmorëve të ushtrisë qytetërimtare të Kosovës nga komuna e Ferizajt. Studio. Po, driton.